Skandali i mikrokredive përplas institucionalisht presidentin dhe gubernatorin e Bankës së Shqipërisë një ditë pasi kreu i shtetit i kërkoi kuvendit të hetojë rolin e Bankës së Shqipërisë. Kjo e fundit shprehet se ka përmbushur kurdoherë misionin e saj kushtetues, ruajtjen e stabilitetit të çmimeve dhe të atij financiar në vend. Ndër të tjera, në këtë edicion do të ndiqni: Qeveria vendos orë fleksible në punë dhe shtim të lejes vjetore me 2 ditë pushimi për administratën publike. Po ashtu për punonjësit e bashkisë do të ketë rritje të pagave për çdo nivel, edhe ndryshimet për ligjin për urdhrin e mjekut morën dritën jeshile nga qeveria pas skandalit të onkologjikut. Shefat e shërbimeve dhe drejtues të spitaleve nuk do të lejohet të drejtojnë klinika private. Të rinjt kanë nisur aplikimet për shkollat e larta. Deri më 4 gusht maturantët duhet të plotësojnë formularet A2 me 10 preferencat për degët ku ata dëshirojnë të studiojnë. Deri më tani mjekësia dhe IT kryesojnë si degët më të kërkuara. Irani paralajmëron hakmarrje të fortë nga Izraeli pas vrasjes së liderit të Hamasit. Hapësira ajrore në Iran është mbyllur, lëvizje që konsiderohet se i paraprin një sulmi të mundshëm. Në Teheran u mblodhën mijëra njerëz për t'i dhënë lamë të mirën e fundit liderit të vrarë dhe ceremonia u dhohoqi nga kreu suprem i Iranit Ayatollah Ali Khamenei. Mirëmbrëma të nderuar zonja dhe zotrinë, ne nisim të edicion me një zhvillim të fundit, incidenti në aeroportin e Shkupit, ku është përfshirë presidentja Vjosa Osmani, e cila ndodhej aty tranzit. Siç njoftoi presidenca e Kosovës, sigurimi i aeroportit të Shkupit ka tentuar që të marrë celularin personal të presidentes. Ne po lidhemi për më shumë me gazetarin tonë në Prishtinë, Ideal Gola. Ideal, mirëmbrëma dhe mirë se vjen, si ka ndodhur incidenti me presidenten e Kosovës? Mirëmbrëma edhe juve. Po, incidenti që ka ndodhur në aeroportin e Shkupit, ndoshta shënon herën e parë një incident të tillë në mes Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut. Para ditën e sotme, presidenti Osmani po shfrytëzonte tranzit për në Slovenië aeroportin e Shkupit, ku ka pasur një përplasje me sigurimin e aeroportit. Sipas presidencës, është dëmtuar që të merret telefoni i saj celular, por edhe çanta personale, që është një shkelje e Konventit së Vjenës për marrëdhëniet diplomatike, ku zyrtarët e lartë kanë imunitet për gjësandet e tyre personale. Presidenca ka reaguar ashpër, duke thënë se ishte një incident i provokuar që dëshironte të kishte një reagim të ashpër nga delegacioni i Kosovës. Gjithashtu, presidenca ka akuzuar aeroportin se e ka lënë në pritje avionin komercial të presidentes rreth një orë në pistë, duke mos lejuar që të fluturonte drejt destinacionit të saj, me arsyetimin që pala slovene nuk po lejon, pasi nuk ishte gatshme të pranonte aterimin e avionit. Megjithatë, presidenca thotë se nga informacionet e saj zyrtare nga Slovenia, kjo nuk është as pak e vërtetë. Por zonja Osmani ka komunikuar me kryeparlamentarin shqiptar të Maqedonisë së Veriut, zotin Afrim Gashi, po nga Shkupi zyrtar, a kemi patur ndonjë reagim? Po, është e vërtetë që presidenti Osmani kishte komunikuar më njëherë me kryekuvendarin Gashi, i cili sipas informatave ka nisur drejt aeroportit disa prej mbrojtjes së tij të afërt, pra truprojat. Ka pasur një reagim nga Shkupi zyrtar, ka qenë Ministria e Punëve të Brendshme, që ka deklaruar ose ka hedhur poshtë pretendimet e presidencës për një incident të provokuar, duke thënë se qëllimi ishte që celulari i presidentes, por edhe çanta, të kalonte vetëm përmes skanerit, një kontroll rutinor kjo në aeroport, ndërsa ka thënë se truprojat e kryekuvendarit Gashi nuk janë sjellur në mënyrë korrekte, pasi kanë ardhur aty me kërcënime, duke thënë se kush është duke penguar presidentin, duke kërkuar sqarime. Megjithatë, sipas Ministrisë së Punëve të Brendshme, janë njoftuar të gjitha organet gjetëse tashmë dhe ka filluar një hetim që pritet të zbardhë më shumë mbi atë çfarë ka ndodhur në Shkup. Dhe për sa i përket qeverisë së Kosovës, a kemi patur një reagim për këtë incident? Deri më tani nuk ka pasur ndonjë reagim nga qeveria e Kosovës. Mbetet për të parë nëse do të ketë një reagim nga edhe këtu nga Ministria e Punëve të Brendshme, pasi dihet është përfshirë edhe policia e Kosovës që kujdeset për sigurinë e presidencës dhe që ka qenë pjesë e këtij incidenti, por deri më tani, deri në këtë lidhje që po bëjmë, nuk ka pasur një reagim zyrtar.
Unë falenderoj shumë Ideal për këtë lidhje të detë për drejtë, sigurisht do të kemi mundësi të lidhemi edhe herë të tjera për të mësuar më shumë detaje apo për më shumë reagime në lidhje me këtë incident. Faleminderit. Banka e Shqipërisë ka reaguar sot me një deklaratë zyrtare pasi Presidenti i Republikës publikoi dje një letër të drejtuar Kuvendit të Shqipërisë, ku mes të tjera sugjeronte hetimin parlamentar të veprimtarisë së Bankës Qendrore në mbikëqyrjen e institucioneve të mbledhjes së kredive të KQ-ja. Në reagimin e saj, Banka e Shqipërisë shprehet se ka përmbushur kurdoherë misionin e saj kushtetues, ruajtjen e stabilitetit të çmimeve dhe stabilitetit financiar në vend. Një dit pasi Presidenti i Republikës Bajram Begaj me anë të një letre të pa precedent i kërkoj kuvendit të hetoj rolin e Bankës së Shqipërisë në të ashtu quajturin skandali mikrokredive, ka reaguar edhe institucioni më i lartë monetar në vend. Në përpjekje për t'i dhënë përgjigje pikpyetjeve në dhënien e licencave të ngritura nga presidenca, që njëkohësisht kërkon zgjidhjen e plot të suksesshme, përfundimtare të pakthyeshme për fenomenin, Banka e Shqipërisë argumenton. Banka e Shqipërisë në asnjë rast nuk ka lejuar dhe as nuk ka krijuar palishmëri, por vetëm ka përmirësuar më tej kuadrin rregullativ mbikëqyrës për blerjen e kredive me probleme. Nga ana tjetër, ky ishte një format i propozuar dhe mbështetur fuqimisht nga institucionet partnere ndërkombëtare për të adresuar këtë fenomen, FMN dhe Banka Botërore. Por palët nuk puqen në këtë pikë. Një ditë më parë, në apelin për reagim drejtuar kryetares së re të Kuvendit Elisa Spiropali, Komisionit Ekonomisë dhe Financave dhe atij për çështjet ligjore, presidenti Begaj ngrinte akuza në drejtim të licencave që Banka e Shqipërisë kishte dhënë për shoqëritë mikrokredive. Subjektet financiare jo banka kanë nisur që nga viti 2012 praktikën e blerjes së kredive me probleme, krahas veprimtarisë kreditdhënëse për të cilën kanë qenë të licencuara. Kjo veprimtari deri në mars të vitit 2016 ka qenë e pambuluar nga licenca që u ishte dhënë nga Banka e Shqipërisë. Në mars të vitit 2016 Banka e Shqipërisë njohu gjendjen e faktit dhe vendosi të ligjëroj praktikën duke modifikuar rregulloren, por ky rregullim dëshmonte inkoherencë. Duke bërë një tablo të përgjigjeve që guvernatori Gent Seiko i kishte nisur për rolin që Banka Qendrore kishte pasur në licencimin dhe mbikëqyrjen e mekanizmit të shitjeve të kredive të KQ-ja, në letrën e tij Begaj doli në përfundimin se kjo detyrë nuk ishte përmbushur. Prapja në një masë të madhe njerëzish për një kohë relativisht të gjatë e kësaj skeme abuzimi ka krijuar hapësira për të hedhur dyshimin se sistemet mbikëqyrëse nuk kanë funksionuar apo që janë penguar me dashje të funksionojnë. Këto pretendime përbën shqetësim të vërtet dhe kërkojnë përgënjeshtrim bindës nga të gjitha institucionet kompetenta. Duke kërkuar ndryshime në kodin e procedurës civile, hartimin e një ligji të ri të posaçëm për mbrojtjen e konsumatorit, si dhe shndërimin e të gjitha subjekteve financiare jo banka në shoqëri aksionare, Banka e Shqipërisë i përgjigjet kështu akuzave. Banka e Shqipërisë nuk ka kompetencë të urdhërojë ndalimin apo pezullimin e proceseve të ekzekutimit të detyrimeve, pasi kjo është kompetencë që me ligj i është njohur vetëm gjykatës kompetente. Autoriteti ligjor i Bankës së Shqipërisë përfundon në momentin që është marrë një vendim i gjykatës dhe është lëshuar urdhri ekzekutimit për të rikuperuar kredinë e pashlyer. Çdo proces tjetër për tek këtij momenti është jashtë kompetencave ligjore të Bankës së Shqipërisë dhe nuk mund të ndiqet apo rregullohet prej saj. Një hetim administrativ i kryer nga Ministria e Drejtësisë në vitin 2020 zbuloi se rreth 17.000 individë ishin dëmtuar me gjoba të padrejta dhe sekuestrim pronash. Në skemën e mbledhjes së detyrimeve ishin përfshirë shoqëria Mikrokredit Albania, si dhe një grup zyrtarësh privat të përmbarimit, noter dhe shoqëri të tjera të lidhura me të. Nga ana tjetër, hetimi i kryer nga Prokuroria e Tiranës vlerësoi se përgjegjësit mund të shtrihen deri te Banka e Shqipërisë dhe guvernatori i saj për masa të vonuara ose të papërshtatshme për të frenuar këtë skemë. Përpara largimit për pushimet verore, punonjësit e administratës shtetërore por edhe vendore morën premtimet e lajmëruara. Pas mbledhjes së Këshillit të Ministrave, qeveria miratoi rritjen e pagave, por edhe unifikimin e tyre sipas profesioneve përbashkit. Ndërsa për punonjësit e administratës do të ketë orare fleksibël të paraqitjes në punë. Qeveria rriti pagat për bashkit në një vendim që pritet të çojë më shumë para në portofolet e punonjësve, por sipas profesioneve që ushtrojnë, do të paguhen njësoj pavarësisht nëse punojnë në një bashki të madhe apo të vogël. Riklasifikuam nivelet e pagave duke ndryshuar skemën nga një skemë e cila i ndante bashkitë në 5 grupime dhe në varësi të madhësisë të bashkisë kishte edhe nivele të ndryshme pagash, në nivele të pagash të
unifikuara të gjitha bashkive, pavarësisht masës, duke dhënë në këtë mënyrë mundësinë që një person i cili është jurist në të gjitha bashkitë, një person dhe merr pagat ngjashme në të gjitha bashkitë, një person që është arkitekt, merr pagat ngjashme në të gjitha bashkitë. Teksa qeveria tashmë me fytyra të reja ministrash, po niset për pushimet e verës, administrata qendrore mori dhe lajmet e tjera që ishin premtuar. Bëhet fjalë për fleksibilitetin në punë, por kjo nuk do të thotë se nuk do të plotësohen orët e qëndrimit në zyrë. Ndërkohë që kozgjatja ditore e punës mbetet e njëjtë, pra nga e hëna në të entët 8 orë 30 minuta, ndërsa ditën e premte 6 orë, punonjësit e administratës publike mund të zgjedhin që ta nisin ditën e tyre të punës më herët, dhe përfundojnë më herët, ose ta nisin më vonë dhe përfundojnë më vonë. Në seancën plenare që mbylli sesionin parlamentar u miratuan të tjera ndryshime në kodin e punës, në mënyrë që punonjësit të kenë lehtësi edhe në kryerjen e pushimeve vjetore. Ato nuk do të llogariten si 4 javë kalendarike, por si 22 ditë pune, ndërkohë leja mund të merret edhe për më pak se 7 ditë. Po ashtu, qeveria miratoi dhe ndryshimet në ligjin për urdhrin e mjekut, masat e propozuara nga Ministria e Shëndetësisë pas skandalit të ndodhur në shërbimin onkologjik, tashmë do të jenë pjesë e punës së mjekëve. Ministrja Albana Koçiu deklaroi se me paketën e ndryshimeve, shefat e shërbimeve dhe drejtuesit e spitaleve nuk do të lejohet të drejtojnë klinika private. Mjekët duhet të bëjnë transparencë për punën e tyre në shtet dhe në privat, dhe do të krijohet regjistri kombëtar për punën e mjekëve në publik dhe privat. Edhe më herët këto ndryshime nuk janë pritur mirë nga mjekët, të cilët i kanë kundërshtuar, por kanë refuzuar të shprehen publikisht. Ratë shëndetësore publike. Ndryshimet që kemi propozuar në ligjin dhe që u miratuan sot me vendimin më të fundit të qeverisë në ligjin për urdhrin e mjekëve në Republikën e Shqipërisë, kryesisht konsistojnë në bërjen publike dhe transparente të informacionit për të gjithë profesionistët e shëndetësisë që punojnë në strukturat publike, sa i përket angazhimeve të tyre dhe private. Ndërkohë që një ndryshim tjetër i rëndësishëm është pikërisht dhe miratimi i një regjistri elektronik publik, i cili do të garantojë akoma më shumë transparencë për çdo profesionist të shëndetësisë që punon në strukturat publike shëndetësore, lidhur me punësimin e tij dhe privatisht. Ndërkohë nga ana tjetër kemi vendosur edhe një tavan të orëve të punës për të cilat një mjek që punon në sektorin publik, mund të angazhohet dhe të punoj privatisht. Drejtuesit e institucioneve publike shëndetësore e kanë të ndaluar të kenë dhe klinika private dhe t'i drejtojnë ato klinika private duke qenë titullar në një kohësisht dhe në strukturat spitalore shtetërore dhe në strukturat e tyre private. Bugjeti i vitit të ardhshëm për bashkitë do të bëhet me një tjetër formulë ku do të merren në konsideratë të dhënat e reja të popullsisë. Po ashtu pritet të diskutohet edhe rishikimi ndarjes territoriale për shkak të shpopullimit të disa qyteteve të vendit. Ndërkohë ekspertët thonë se qeveria nuk duhet të ul buxhetin që u jep bashkive çdo vit. Tashmë pas rezultatit të censit, bashkitë kanë më pak banorë. Do të marrin ata më pak buxhet duke referuar që për transferat e kushtozuar është një nga faktorët kryesorë. Faleminderit. Nga viti i ardhshëm, buxheti për bashkitë do të shpërndahet me një formulë të re ku do të merren për bazë të dhënat e reja të popullsisë. Ministri i Shtetit për Pushtetin Vendor Arbian Masniku konfirmoi se megjithse në 11 qarqe popullsia rezultoi në rënje, bashkitë gjithsesi nuk do të marrin më pak para. Jemi në fazën që fillojmë përgatitjet e buxhetit për vitin e ardhshëm. Tashmë ne duhet apo politikbërësit, ekspertët, qoftë të qeverisë apo të bashkive, duhet të orientojnë buxhetin e tyre vjetor bazuar në këto shifra ku treguesi kryesor është popullsia. Me gjithë formulën e re, transferta e pa kushtëzuar që qeveria i jep 61 njësive të pushtetit vendor nuk mund të jetë më pak se 1% e produktit të brendshëm bruto dhe jo më pak se sa transferta e vitit paraardhës. Vërtet është rrudhur numri popullsisë, por kapitali natyror është po atje, tokat janë atje, pyjet janë atje, ajo infrastrukturë kërkon nevojë atje, ato toka i shërbim bujësor kërkon vëmendje, ndaj mendoj që kjo disbalanca që mund të krijohet mund të rregullohet me instrumentat të tjerë, me politika të tjera fiskale. Në formulën e re të ndarjes së buxhetit që qeveria po diskuton, pritet të përfshihet edhe dhënia granteve në bazë të performancës së bashkive. Njësitë e pushtetit vendor do të marrin buxhet në varësi të ecurisë që do të kenë.
Jam jo i kënaqur shumë me mënyrën se si po performojnë i pjesë mirë këtyre bashkive. Unë mund t'i referohem thjesht faktit të kapaciteteve të tyre se sa i mbledhin taksën e pasurisë. Këtë vit, transferta e pakushtëzuar që i është shpërndarë bashkive është në vlerën 36.5 miliard lek dhe brenda kësaj shume është përfshirë dhe kostoja për rritjen e pagave. Për vitin 2025, fondi pritet të tejkaloj shifrën e 40 miliard lekve. Shqipëria ka fituar në arbitrazhin ndërkombëtar për ballje me kompaninë Kurum, e cila ka pasur koncesionin e terminalit të kontenierëve në portin e Durrësit dhe kërkonte 100 milion euro dëmshpërblim. Kurum pretendoi përprishje kontrate në mënyrë të njëanshme nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë. Shqipëria ka fituar gjyqin në arbitrazhin ndërkombëtar me kompaninë Kurum që kërkonte 100 milion euro dëmshpërblim pas prishjes së kontratës së koncesionit të terminalit të kontejnerëve në Durrës. Lajmin e konfirmoi për A2CNN avokati i shtetit Odise Moçka. Më 23 shtator 2020, kompanitë e regjistruara në Shqipëri Durrës Kurum Shipping, Durrës Container Terminal, Metal Commodities Foreign Trade, e regjistruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Alptech Developments në Britani, u ankuan në qendrën ndërkombëtare për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve të investimeve për prishje të njëanshme të kontratës nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë. Por me një vendim të datës 26 korrik, trupa gjykuese ICSID, pjesë e grupit të Bankës Botërore, vendosi të rrëzoj pretendimet e palës paditëse. Gjykata vendosi se vendimet e gjykatave shqiptare që kanë rrëzuar Kurum qëndrojnë pasi ishin të pranuara si kompetente për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve në një kontratë dypalëshe. Rrjedhimisht ICSID vendosi gjithashtu që të gjitha shpenzimet gjyqësore dhe të shtetit shqiptar t'i paguajë pala humse, në këtë rast Kurum. Kompania Kurum nënshkroi kontratën në vitin 2011 me Ministrinë e Transporteve me afat 35 vjeçar për të drejtën e operimit. Në 2016, Ministria kërkoi prishje të kontratës me argumentin që kompania nuk i kishte përmbushur kushtet. Si gjykata administrative, ashtu edhe ajo e apelit konfirmon të drejtën e ministrisë për zgjidhjen e kontratës. Më 3 shkurt 2020, përmbaruesit shkuan në terren për të larguar kompaninë turke nga porti i Durrësit. Të rinjt kanë nisur aplikimet për shkollat e larta, deri më 4 gusht maturantët duhet të plotësojnë formularin A2 me 10 preferencat për degët ku ata dëshirojnë të studiojnë. Sipas rrjetit akademik shqiptar, mbi 60% e të rinjve e kanë bërë aplikimin dhe ku mjekësia dhe IT kryesojnë si degët më të kërkuara. Edhe pak ditë kohë kanë maturantët për të zgjedhur degët për studimet e larta në Shqipëri. Mes natën e 4 gushtit, portali Albania mbyll aplikimet për formularin me 10 preferenca të çdo kandidati. Kreu i rrjetit akademik shqiptar Arjan Xhelaj tregon për aty se 60% e të rinjve tashmë kanë bërë përzgjedhjen e degëve që në 2 ditët e para të procesit. Vetëm 2 ditët e para kemi pasur rreth 10.000 aplikime dhe me ditën e sotme që ka kaluar mesdita janë rreth 13.000 aplikime. Në mënyrën se si e rendit nuk ka rëndësi fare se kush është preferenca e parë, preferenca e dytë, rëndësi kanë rezultatet që ka maturanti, sepse në fund të ditës, në fund të aplikimit, të gjitha dhënat që dërgojnë universiteteve janë ato që në bazë të kriteve që kanë vendosur bën një renditje dhe në bazë renditjes pastaj fillon procesi regjistrimit. Edhe këtë vit degët më të preferuara nga të rinjt janë ato që kërkohen dhe paguhen më shumë nga tregu i punës, veçanërisht pas pandemisë. Programet e mjekësisë dhe të IT-së kanë kërkesat më të larta dhe konkurrencën më të fortë. Kandidatët për këto programe do t'i nështrojnë edhe konkurseve elektronike ose jo, të cilat zhvillohen nga universitetet për përzgjedhjen e më të mirëve. Maturantët fundon të largohen nga degët klasike që ishin ato ekonomik, juridik, shkenca sociale, politike dhe orientuan drejt shkencave që kanë bënë me shëndetin dhe ato të inxhinierisë, kryesisht teknologji informacioni. Dhe që nga e kohë kemi një rritje të themi interesit maturantëve, aplikimeve, regjistrimeve në programe që lidhen me shëndetin, mjekësi, infermieri, stomatologji dhe programe tjera, po gjithashtu dhe teknologjia e informacionit, shkencat kompjuterike. Me mbylljen e konkurseve për degët specifike dhe për llogaritjet për të gjitha programet e studimit, në fund të gushtit, shkollat e larta shpallin kandidatët fitues. Më 27 gusht, portali Albania shpall listën zyrtare të fituesve, ndërsa më 30 gusht nis regjistrimi në universitete, i cili do të ketë 7 faza, ashtu si dhe vite më parë.
Institucionet e drejtësisë janë nën presion lidhur me çështjen e sulmit terrorist në Banjsk mes kritikave për mungesën e akuzave. Pas presidentes Osmani edhe ministrja e drejtësisë Alburena Haxhiu shpreh habi për vonesën në ngritjen e akt akuzave, ndërsa ekspertët vlerësojnë se kompleksiteti i rastit po ndikon në zgjatjen e procedurave dhe se politika nuk duhet të bëjë presion. Ndjekim materialin e Tomor Avdias. Çështja e sulmit të 24 shtatorit në Banjsk po vënën presion politikën dhe institucionet e drejtësisë në Kosovë. Ne nuk mund të presim. Pas presidentes Vjosa Osmani, e cila të mërkurën kritikoi institucionet për mungesën e një akt akuze ndaj organizatorit të sulmit terrorist Milan Radojčić, edhe ministrja e drejtësisë Albulena Haxhiu shpreh të njëjtin qëndrim. Ajo thotë se është e habitshme që ende nuk ka një akt akuzë për sulmin e 24 shtatorit. Ky rast është duke u trajtuar nga prokuroria speciale, është e habitshme që ka kaluar shumë gjatë kohë nga shtatori vitit kaluar i sulmit terrorist në Banjsku, pra polici heroi jon Afrim Bunjaku, dhe ende nuk kemi akt akuza të ngritura për këtë rast. Kurse ish avokati i popullit Ilmia Shari, eksperti së drejtës penale ndërkombëtare, thot për A2 CNN se rasti i sulmit terrorist të 24 shtatorit është mjaft kompleks dhe kjo ndoshta ka bërë që prokuroria të marrë më shumë kohë për hetimet e rrjedhimisht për ngritjen e akuzave. Mbizotrojnë ligjet tona vendore. E flasin edhe thonë shumë qartë, në 95 konvencë europiane për hetime penale, ka precizuar dhe ka saksu kohën e duhen për të kryni hetim, e cilën vahet pasën e nga kryesisht nga kompleksiteti i qështis. Edhe për këtë rast sigurisht se mund të konsiderohet që është një rast kompleks për cilën duhet kohë mjaftueshme për me pas dispozicion prokuroria speciale për të hetu edhe sigurisht për të ngrita pas dhe akt akuzën nëse ata e konsiderojnë që është në bajtim me ligjën e mesandar ndërkombëtare. Ish avokati i popullit thosë se presioni ndaj institucioneve është i madh për dy arsye. Presioni është më i madh për shkak se paraqet një rast që është në interesin e publikut, edhe një rast që gjithashtu ka kërcënuar sigurinë tonë nacionale, dhe për këto dy arsye e di që është në fokusin e madh të opinionit kosovar. Sa kaq eksperti i çështjeve penale Arber Jashari ankesën e bërë nga presidenti Osmani e vlerëson si të drejtë, megjithatë këmbgul se drejtësia ka kohën në vetë dhe nuk mund t'i bëhet presion. Mendoj që është plotësisht e drejtë dhe legjitime që të kërkohet efikasitet, jo vetëm nga prokuroria, po nga çdo institucion që të veprojë me urgjencë dhe me efikasitet në raste të caktuara. Por nuk është normale që të bëhet presion prokurorisë për ngritjen e akt akuzës, duke qenë se kjo është një çështje, siç kemi thënë, mjaft e komplikuar, ku përfshihen shumë persona, ku supozohen të jenë kryer shumë vepra penale, dhe që duhet ko në ekzaminimin e gjithë atyre provave. Prokuroria Speciale e Kosovës ende nuk ka ngritur akt akuzë, ndonse përgjegjësinë për organizimin e grupit që kreu sulmin e ka marrë Milan Radojčić, i cili ndodhet në Serbi. Ish kryeministri Ramush Haradinaj i ka kërkuar presidentes Vjosa Osmani që të distancohet nga qeveria Albin Kurtit. Ai akuzoi lëvizjen vetëvendosje për agjenda të dyshimta dhe shtoi se Milan Radojčić u fuqizua me ardhjën në pushtet të Kurtit. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj i kërkoi presidentes Vjosa Osmani që të distancohet nga qeveria e drejtuar nga Albin Kurti. Ish kryeministri tha se Osmani ka kërkuar vot për këtë koalicion qeverisës për zhvillim ekonomik dhe orientim euroatlantik, gjë që nuk po ndodh. Unë mendoj se i takon presidentes që të distancohet në tërësi nga qeveria dhe nga ky koncept humbës qeverisës. Pa nuk është rashi, besoj ajo që po ndodh, debati, nuk du më lëshu në ato që ka pëthuen, po mendoj se është koha e duhur që presidentja pra në një mënyrë dhe t'i kërkon falje qytetarëve të venit, se në ato që ka besu dikur nuk ka ndodhë. Duke i quajtur ofendim mos pjesëmarrjen e Kurtit në takimin konsultativ të presidentes Osmani me liderët për datën e re të zgjedhjeve, Haradinaj u shpreh se kryeministri dëshiron që të mbetë sa më gjatë në pushtet dhe idetë e tij për zgjedhjet parakohshme nuk kanë qenë serioze. Nuk gjon kryeministri i Kosovës me pas aktivitete tjera ku lëfton presidentja e venit ose presidenti në rastin konkret, për një temë si zhjet nacionale. Dikura e merë ke iniciativen me iftu partit, po tja është vërdetu që ata po kërkojnë edhe një ditë ma shumë me mbetë në pushtet.
Kreu i AK-s theksoi se Milan Radojčić u fuqizua edhe më shumë me ardhjën e Kurtit në pushtet, duke përmendur agjenda të dyshimta të zyrtarëve të lartë të lëvizjes vetëvendosje. Për fat keq, i kem pa ato që ndodhen me ardhjën e tyre. Pra, i ndërtoj atë vilën e madhe në kohë të qeverisjes e Mihali, apo Bajqinovci, apo Kusari, edhe Kurti, dhe një kësishtë e mori kuqim me shurmu Kosovën, një shurmë terrorist, ku humbi jetën një zyrtar policori i Kosovës. Haradinaj mbrojti propozimin që zgjedhjet të mbahen më 26 janar 2025, nërsa shtoi se kanë filluar diskutimet brenda partisë për hartimin e listës së kandidatëve për deputet. Përplasja mes presidentes Vjosa Osmani dhe kryeministit Albin Kurti mund të shkojë drejt përshkallëzimit me afrimin e zgjedhjeve. Kështu vlerësojnë analistët politik, të cilët thonë se kjo situatë mund të dëmtojë vendin ka shi proceseve të rëndësishme. Ne ndjekim materialin e Ideal Golës. Ftoja e raporteve mes presidentes Vjosa Osmani dhe kryeministrit Albin Kurti për analistët politik është duke kaluar në një fazë tjetër, atë të tensioneve dhe drejt përshkallëzimit. Sipas tyre ka mbi 6 muaj që dy liderët më të rëndësishëm të vendit kanë mos pajtime të mëdha në çështje që kanë të bëjnë kryesisht me politikën e jashtme dhe koordinimin me partnerët ndërkombëtar. Pasi edhe Donika Gërvalla që u thesh me listën Guxo, subjekti themeluar nga Osmani, u rreshtua krah Kurtit, presidentja duket se tashmë ka mbetur vetëm. Besoj që ky është vetë fillimi dhe këto këngë që po përmendën nga udhëhecit janë vetëm faza e parë e përplasjeve që do të vinë duke u përshkallëzuar gjatë muajve në vijim dhe do të kulmojnë gjatë kohës së zgjedhjeve. Duke pas parasysh faktin që presidentja Osmani në matematikat arshme zgjedhore praktikisht është të parëndësishme duke ditur që partia saj është jashtë zakonisht dopë nëse në ndarë lista Guxo, atëherë sigurisht që zoti Kurti nuk ka më interes të ketë alianca politike me të, dhe sigurisht që nën që me parti tjera politike të ndërtoj aliancat për koalicionin të arshme. Vendi mund të pësoj nga një përplasje mes presidentes dhe kryeministrit, sidomos në raport me proceset e rëndësishme dhe karshi partnerve ndërkombëtar. Tjetë e vështirë edhe kundrejt partnerve ndërkombëtar të dilit me një qëndrim koherent, jo vetëm mes pushtetit dhe opozitës, por edhe vetëm brenda pushtetarëve nuk ka një harmoni, nuk ka një sinkron i cili do të të ndihmon të Kosovës të artikulon të sakt dhe drejt qëndrimin e saj kundrejt proceseve ndërkombëtare. Përkundrazi, ne kemi një kakofoni institucionale. Se është e vërtet që zonja Osmani ka qenë pak letemi me butë në raport me bashkësi ndërkombëtare, saj përket raporteve dhe kërkesat që ka pas bashkësia ndërkombëtare në raport me Kosovën, qofshë GAJ-a apo edhe Unioni Evropian, kurse zoti Kurti me fajin ose pa fajin e tij ka qenë si më thonë ma stoik dhe në kuptimin e asaj nuk i kanë dëgju ndërkombëtare qoftë në raport për asociacionin, qoftë edhe për veprimet e tij në veriun në Kosovë. Në përplasjen mes Kurtit dhe Osmanit është përfshirë edhe ministrja jashtme Gërvalla, që ka mbrojtur pozicionet e kryeministrit. Përheqjen ose jo të masave ndaj Kosovës vendos vetëm Këshilli i Bashkimit Evropian, kështu shprehet zëdhënësi Peter Stano, lidhur me mungesën e marrjes e një vendimi me këtë çështje, pavarësisht se raporti i Josep Borrell ishte përheqjen e tyre. Ai përsëri qëndrimin se vendimi për hapjen e urës së Ibrit duhet të merret vetëm përmes dialogut. Ne nuk komentojmë kur një proces në zhvillim e sipër dhe procedurat mes vendeve antare në këshill apo mes institucioneve. Ajo që mund të them është se nëse shtetet antare vendosin të lënë në fuqi masat në një mënyrë apo në një tjetër, ne do të bëjmë një njoftim të përshtatshëm kur të ketë një vendim. Se për këtë urës, ne kur nuk spekulojmë me skenare nëse. Qëndrimi unë i përgjithshëm është se marrëveshjet e arritura në kuadër të dialogut duhet të zbatohen. Ai është një obligim i hershëm për të dyja palët. Çdo hap apo veprim që do të merret dhe që ka ndikim në njërën palë apo tjetrën, duhet të zgjidhet, diskutohet dhe të arrihet në kuadër të dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Kështu që vetëm mund të them se rihapja e urës është një çështje e dialogut dhe çdo vendim duhet të merret në tryezën e dialogut. Needs to be made in the dialogue.
Dy medalje olimpike për Kosovën edhe në Paris 2024, një arritje e jashtëzakonshme në fillim me Distria Krasniqin me medaljet argjënt dhe me Laura Fazliun medalje bronzi. Drejton në Kuka, trajneri përfaqësuese së judos në Kosovë, është në lidhje të drejtë për drejtë nga Parisi. Drejton, përshëndetje dhe mirë se vjen. Së pari, a i prisnit këto medalje? Së pari, përshëndetje gjithëve, të është kënaqësi që jam mysafir juaj. Them drejtën, aspirata për medalje kemi pas, sepse ky ekip është ekip i cili në këto 3-4 vitet e fundit ka fitu medalje pëthyshe në çdo gatë madhe, por gjithmonë lojrat olimpike janë madhve çanta, sepse gjithë sportistët elitarë pregaditen në mënyrë specifike, e sidomos në sportin e judos, ku pjesa taktike e luftës luan një rol jashtëzakonisht transishëm. Por, thëm drejten, dita barë për mu personalisht ka qenë shumë stresuese, sepse aduti me i madhë për medalje ka qenë Distria Krasniqi, e cila si vjetë është bërë dhe kampione evropiane dhe ka pas një seri të shkelqyshme të rezultateve. Ashtu si që prisja, ashtu edhe ndodhi që Distria qysh në ditën e parë të pjesëmarrës garuzve tonë u stolis me medalje të argjënt me një paraqitje të jashtëzakonshme. E mandej ditë të tjera vazhduan me sportistët tjerë, ku në mesin e tyre Laura prap ushqua me medaljen e bronzë. Nora nuk ishte fat, ashtu si edhe Lëriana, por dua ta veçoj vendin e 5 në lojra olimpike me 3 fitore dhe 2 humbje të Akil Gjakovës, i cili luftoj për mrekulli, arriti deri në gjysmën finale. E mandej aty pak i mungoj koncentrimi, i mungoj fokusin në momentet e dura, dhe kështu që mbetëm me 2 medale, por me një paraqitje të shkëlqyeshme të Akilit, i cili ju afrua shumë medales. Ndërkohë, Kosova ka çuar në 5 medalje olimpike, vetëm në 2 olimpiada si pjesëmarrëse, dhe judo është kthyer në sportin simbol. A ka pritshmëri të tjera për Kosovën në Paris në këtë olimpiadë? Po, faktikisht është olimpiada e tretë, sepse kemi filluar në Rio me medaljen e artë të Malindës, duke vazhduar me 2 medalje tjera të arta të Distrias dhe Norës në Tokyo, edhe tash me 2 medaljet më të reja prap të Distrias dhe Laura Fazliut. Potencialin e arritjes medales e ka pas edhe një garuse nga Kosova e një sportit tjetër, sportit boksit, por ajo ka, po mendoj, ka fituar një luftë, mandej ka pësuar humbje, ndërsa sportistët tjerë që marrin pjesë realisht janë largë zonës e medaleve, sepse janë sportistë cilët kanë luftuar në lojra olimpike me ftesë, e kjo tregon që me mos arritjen enorme, ata e kanë shumë të vështirë që të afrohen në zonën e medaleve. Ashtu si që përmëndët edhe ju, mësi për kjo olimpiadu karakterizua nga fati keqi Akil Gjakovës që u pozicionua në vendin e 5 dhe Inora Gjakovës që për shkak të dëmtimit mbetet jashtë zonës së medaljeve. Besoni se medaljet e tyre do të vinë të ardhmen? Po, të ndrejten, Nora Gjakova tashme e ka një medalje të artë olimpike nga Tokyo. Kjo është olimpiada e tretë e saj. Nora ka kaluar të 30-tat dhe në sportin e judës ajo i ka fituar gjitha që ka mund të fitohen. Kjo olimpiad ka qenë gara e fundit e saj në karierën e saj të bujshme. Akili do të vazhdoj tutje, Akili do të vazhdoj sigurisht edhe në ciklin e ri olimpik 24-28 deri në Los Angeles. Ndërsa për Norën, kjo ajo endës është deklaruar publikisht, por unë po mendoj që për shkak të lëndimeve të shumtave dhe për shkak që ajo tashme ka moshën që të bëhet ndoshta pjesë e ekipit tim si trenere, siç është edhe Malinda Kelmendi tash. Meqense e përmendëm Malinda Kelmendi, sigurisht ja ishte suksesi i parë, por mendoj se tani sportistë rinj po rriten. Sa premton judo në Kosovë? Cilat janë planet për të ardhmen? Po, unë ja kom qitë vetës edhe një cak që përveç si trener që i kom arrit 5 medale, do të thot në 3 lojra olimpike, jemi të këpunuar shumë në mënyrë që Malinda Fatosi që në trener në ekipin tim, në tarmen do shtadhe dikush tjetër, që të vazhdojnë këtë kontinuitet medaleve, sepse me të vërtet nuk është letë, është shumë e vështirë të arrijen medalet olimpike. Ne kemi ndërtuar një sistem të punës i cili po funksionon tashë ndoshta 15 vite, mos të them 20, ndoshta që 15 vite kemi filluar të marrim medalje elitore,
Do doja shumë që edhe nga Duarte, trenerëve të rinj, Majlindes, Norës, Fatosit, por edhe ndonjë treneri tjetër, të fillojnë të vinë edhe medalje elitare prej punës edhe prej kontributit tyre. Ata për momentin janë pjesë e ekipit tim, por do doja që ndërtojnë sportistë me vetë iniciativën e tyre, me vetë punën e tyre. Dhe besoj se patjetër keni një njeri që do t'ja dedikoni këto medalje të fituara në Paris. Po gjithmonë populli qiptor, shqiptar, kudo që jeton, thëmë drejten prej Olimpiadës 2012, kur kemi udhëtu për herë të parë në lojra olimpike me Majlindën, atëre kemi prezentuar shtetin tonë, amë Shqipërinë, më kam betë ashtu një pikë në zemër, ashtu të shprehem, që nuk e kemi arrit medaljën e parë për shtetin tonë shqiptar, por unë po mendoj që Kosova e Shqipëria jemi një, jemi sikur Shqiponia me dy krerë, edhe gjitha medaljet që ka i fiton Kosova, unë i ndjej edhe i dedikoj gjithmonë për krejt popullin shqiptar. Faleminderit, kështë një mendim shumë i bukur, ndërkohë që ne flasim edhe për Lura Fazliun, që ishte shembulli i sportistes që në moshë të vogël sakrifikoi. U largua në moshën 14 vjeçare dhe pas 10 vitesh stërvitje, sot në moshën 24 vjeçare, ajo fiton medalje olimpike. A ka sportisteve nga Shqipëria që bëjnë këtë sakrificë apo që do të mund ta bëjnë në të ardhmen, përderisa edhe ju këto medalje ja dedikoni Shqipërisë dhe shqiptarëve? Po e kemi pas një sportist që është zakonshëm, por ai për shkak të kushteve, për shkak se nuk ka pas përkroje dur, i është desh të kthehet në Shqipëri, ka qenë duke ecur me hapa gjigant, por përderisa federatat e vogla në Kosovë, në Shqipëri duhet të përkrohen më shumë, atëherë edhe sportistët të rinj nuk kanë të lehtë që të lëvizin dhe të shkojnë të jetojnë diku tjetër. Indre Çullaj ka qenë një sportist i cili ka qëndruar në PEI për 3 vite, është një ndër sportistët më të mirë në gjutë, por në nivelin e Balkanit, ndoshta po të qëndron të më shumë, sepse edhe i kanë, po thuj se njajtën kohë me Laurën, bila ata kanë qëndru në shtëpin tonë, aty ku stërvisin afër palestrës, e kanë njësë rukëtimin bashkë, por indriti është këthyë në Shqiprinë, dërsa Laura ka qëndruar tjetoj dhe të vazhdoj punën në pej, e ardhur 14 vjeqare prej qytetit Mitrovicës, pas 10 vjetës ajo tashme ka sjellë medaljen e bronzë për popullin shqiptar, edhe normalisht është kënaqësi që ka ardhë, ka sakrifiku edhe në fund ju ka shpagu mundi, e kjo është një shembull i mirë ndërsa qiptrin, kudo që jetojnë shqiptarët, që të vinë stërvisin sportin e gjudës të mbeu një mjohapur edhe i gatshëm të ndimoj në mënyrë që të sillin medale për popullin tonë, zërë për shije që lojrat olimpike me të vërtet e ka një impakt jashtëzakonshëm në publicitetin, në vlerësimin, edhe unë gjithmonë e kam potencu që ne shqiptarët jemi popull i cili po të ketë një lider të mirë në çdo lami do t'i arrijë majat botërore. Mbase vetëm një moment, jemi kurioztar të dimë se ka një moment që do doni të na tregonit nga Paris 2024 diçka që ju ka mbetur në memorje. Po të thënë drejtën, unë si trener e kom pas çak që gjithë ata rrahtë olimpik të mbushim me medalje, edhe medalja Laurës është e 5, kështu që tash do aty te palestra ku do të kushtërvisim, do ta bëjmë do shtani diçka të bukur që ti vendosi fotot e nxënësve të mi me 5 medaljet olimpike të përmbushur atë gjithë rrad. Kjo e karakterizon atë pjesën emocionale timen edhe ekipi e din që unë gjithmonë kam pas cak, bile shpesh kam bë foto të ata rrad të olimpik me numrin 5, si për kështu, duke ju treguar që kjo është caku i mjecor. Këto e kumë arri, kjo është specifika e Parizit sa i përket ekipit ton, edhe gjithmonë Olimpiada sfidë në veti, sfidë e cila ne në blokun final të pregaditjeve kemi adrenalinin në nivellet më të larta, nësa tash gjithmonë pas fitores, pas gjitha saj pune, pas gjitha saj energjie, na vjen ka pak gjithë dhe një krize vogël, sepse kemi punuar shumë e tash, kur gjithë shka përfundon, më ndej vjen një përmbushje e plot, për më ndej vjen një ramje
edhe në anën psiqike, kështu që tash duhet të jemi të kujdesshëm sepse duke u rikthyer punës apo jo, edhe kjo kalon. Ndërkohë, për krahasit trajnere kishit edhe Malinda Kelmendin, dikur ishte sportistja juaj, që keni arritur shumë suksese botërore, sot e keni kolege. Si ishte kjo ndjesi në Paris? Po në fakt ne punojmë si ekip edhe punojmë gjithë së bashku edhe i diskutojmë gjitha problemet së bashku. Në më lanë unë si trener, kur e kom afru Malinde, nështë edhe Fatos Tabak, i cili për fatë kështë në shatin olimpik, në ashtë të juar të jemi vetëm dy trener, do të thotë na gjitha i bojmë planet bashkë, normalisht ideatori i programeve jam ende unë, por gjithësësi që gjithë dilemë që e ka me diskutoj me kolegët, është knacit punosh me Malinden, është ashtu si që ka qenë sportiste një punëtore e madhe, tash me punon edhe si trenere, dita e saj fillon me një grup të shkelqyshëm të fëmijëve që është duke rritë, duke ndërtu prej moshës 10 deri në 16 vjeç. Ajo çdo ditë zgjohet në ora 6 të mëngjesit edhe është duke ndërtu një ekip të ri, po shpresoj që të kush prej atij ekipit në të ardhmen, ndoshta pas 7-8 vitesh, ndoshta pas 2 lojrave olimpike, të arrinë të prek edhe medalit olimpike, atëherë mund të thuhet 100% që është provim edhe punë e Majlindes, edhe ndonjë trajneri tjetër. Rrugën e keni shtruar, kështu që është e sigurt që do t'i merrni sërish medaljet e tjera në Olimpiada, duke i bërë krenar të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Ju falenderoj shumë zoti Driton dhe ju uroj suksese të mëtejshme. Ishte kënaqësi dhe ju falenderoj juve, por shpresoj që gjithmonë të dëgjohemi me këshillime të mira për popullin shqiptar. Faleminderit. Mund të ngjasoj me dikë që sapo zgjuar nga gjumi dhe befas vendos që të marr pjesë në lojrat olimpike, në të vërtetë është Yusuf. Thank you.